Mirë se po takohemi në zënës të dashur. Me ju sot jam unë mësuesja Difete, ku bashk sot do të mbajmë lëndën e gjuhës amtare. Njësia mësimore për sot është analiza e tregimit në zyrën e babit. Do thotë kemi analizë të tregimit në zyrën e babit. Ju kujtohet tregimi që kemi lexuar? Sot pra do ta komentojmë apo analizojmë tregimin në zyrën e babit. Ky tregim kemi thënë se është në faqen 106 në abetarët e juaja. Fotografia të cilin edhe kemi analizuar më parë, unë kam vendosur tu në mes, ku ju mund këtë drejtkënd shtavizatoni në fletore tuaja mandej, dhe t'i ndani kështu vijat si që unë i kam ndarë. Në mes, ju mund të vizatoni mandej ashtu si që ju mendoni të aparatit një tregimin që e kemi ledzuar. Por, para si ju të filoni, ju kërkoj vëmendje një herë të kun, mandej këto detyra besoj që do t'i kryeni në vazhdim. Këtu po i sheni i kemi 4 hapsira, ku në të 4 hapsirat na kërkohet të shkruajmë varësisht nga kërkesa. Të kapsira lartë kërkohet të shënojmë titullin e tregimit. Ju kujtohet titulli i tregimit? Titulli i tregimit ishte pra në zyrën e babit. Në pjesën tjetër, kërkohet që të shënojmë personazhet, cilët ishin personazhet e këtij tregimi, keni mbajtur mend? Personazhet e tregimit ishin Dorina, mami dhe babi i saj. Në hapsirën këtu kemi pyetjen tjetër. Ku shkoi Dorina? Do thot në tregim, çka bëi fjala aty dhe çka kemi kuptuar se ku shkoi Dorina? Dorina shkoi në zyrën e babit. Çfarë ishte babi i Dorinës? Babi i Dorinës ishte ekonomist. Kemi thënë se ekonomist është një lloj profesioni. Si që është profesioni i mjekut, i mësuesit, e kështu me radhë. Pyetja në hapsirën e fundit është, çfarë i tha Dorina nënës kur u kthyen nga vizita? Kur u kthyen nga vizita, Dorina i tha nënës se sa shumë punë bënte babi në zyrën e tij dhe se tani do ta donte edhe më shumë. Pra, Dorina ka qenë e mahnitur nga puna që ka bërë babai i saj në zyrë. Dhe se ajo dëshironte që të ardhmën të ushtroj profesionin e babai të saj. A mendoni ju se do të mund ta realizoj? Po natyrisht, natyrisht se po. Nëse ajo do të punon, do të mëson, do të arrij ta realizoj ëndrën e saj. Për të kuptuar, a e plotësuam drejt kërkesat e pyetjeve, po e lexojmë edhe një herë tregimin në zyrën e babit. Pra, titulli këtij tregimi ishte në zyrën e babit, që besoj dhe atje e plotësuam në mënyrë të drejtë. Për Dorinën, sot është një ditë e veçantë. Do të shkoj për vizitë në zyrën e babit. Është shumë emocionuar. Prandaj gjatë rrugës shtrëngon fort dorën e babit. Babi i saj është ekonomist. Në zyrë është qetësi e madhe. Dëgjohet her pas here zilja e telefonit dhe gishtat e babit që lëvizin mbi tastierën e kompjuterit. Tavolina e babit është mbushur plot me shkresa. Një blok i madh, ku babi shënon punët e ditës, duket se po ja merr frymën. Vetëm ta shikosh atë sa i tensionuar është. Nga njëra anë shkruan me kompjuter,
Nga ana tjetër, rregullon disa shkresa në dosje. Her pas here, merr edhe telefonin në dorë. Ai bie pa pushim. Sot, Dorina po njen një baba ndryshe. Serioz, punëtor. Kur Dorina u kthye në shtëpi, I tha mamit, O ma, sa shumë pun ka bërë ka babi në zyrë. Sot e kam njohur babin ndryshe, ndaj e dua edhe më shumë. A do të bëhem edhe unë një ditë si babi? Do të thot, tregimin që lexua. Kemi plotësuar atje hapësirat ku na kërkuan dhe kemi arritur të kuptojmë përmbajtjen e këtij tregimi. Pra në këtë tregim bëj fjalë për Dorinën, e cila kishte vizituar zyren e babit, do thot babin e saj në zyrë, kishte parë nga afër punën që ai bën, dhe gjithashtu ishte ndarë shumë e kënaqur, duke I drejtuar edhe pyetjen nënës së saj se ajo dëshiron të bëhet një ditë si baba I saj. Pra I kishte shtruar pyetjen se a do bëhem edhe unë një ditë si babi. Po ju fëmijë të dashur, dëshironi të bëheni si prindrit tuaj? Çfarë pune bën mami ose babi yt? Të pëlqen puna që bën babi ose mami? Sigurisht se çfarë do pune që ne I bëjmë, nëse e bëjmë me përkushtim, e dashuri, do ta duam dhe do ta ushtrojmë në përpikmëri. Andaj edhe ju po besoj që çfarë do pune që bën babi ose mami, do ta respektoni e do ta vlerësoni. Punët që ne I bëjmë, I quajmë profesione, pra, ato punë që ne I bëjmë, I quajmë profesione. Profesionet janë të ndryshme, si që kemi cekur edhe më herët, kemi lloje të ndryshme të profesioneve. Po I shohim tash disa fotografi të cilat tregojnë për profesionet që ushtrojnë fotografitë që kemi përpara. Këtu kemi, do të thotë, një mjeke, mjekja, mësuesja, rrobaqepësi, polici. Fotografin pra të parën e kemi fotografin e një mjekeje. Ju pëlqen juve të bëheni mjek? Sigurisht se po. Sidomos këto ditë që kemi aktualitet pandemin dhe po shohim e po vlerësojmë shumë më shumë punën të cilën e bëjnë mjekët tanë. Dhe tani më veç e dim se mjekja çfarë bën? Mjekja shëron të sëmuarit. Në anën tjetër kemi një mësuese. E doni ju profesionin e mësueses? Nuk dyshoj se nuk e doni. Atëherë, çfarë punë bën mësuesja? Çfarë bën? Mësuesja mëson nxënësit. Fotografin poshtë kemi një rrobaqepës. Rrobaqepsi qep rrobat. Këtu poshtë kemi fotografin e një polici, po ashtu shumë I rëndësishëm për zhvillimin e jetës, sepse polici mban rendin. Pra këtu kemi katër profesione, po besoj që ju kur të rriteni do të zgjedhni ndonjërin nga këta, mirë po ajo arrihet vetëm nëse ju punoni dhe mësoni. Këtu pra kemi edhe katër fotografi të tjera. Fotografia e parë është pilotja, mandej kemi arkitektin, poshtë atje zjarfikësi dhe inxhinieria. Atëherë pilotja çfarë bën? Pilotja drejton aeroplanin. Arkitekti
Arkitekti pra planifikon ndërtesat, bën planet të ndryshme se si do duken ndërtesat. Inxhinieria dhe zjarfiksi. Zjarfiksi fik zjarret, ndërsa inxhinieria projekton materiale. Pra, këto që deri tash u prezantuan ishin disa nga profesionet të cilat I kemi. Andaj, cilin do që ne e zgjedhim, nëse punojmë me përkushtim e dashuri, do të jemi të suksesshëm dhe do ta bëjmë të rëndësishëm atë që ne e punojmë. Si detyrë, keni që të shkruani emrat e disa profesioneve, si dhe do të shkruani se çfarë dëshiron të bësh kur të rritesh. Detyrat e shtëpisë I dërgoni në mënyrë elektronike tek mësuesja juaj. Suksese dhe deri në orën e ardhshme, miru pafshim fëmijë. Thank you.